E tani të dashur miq, flasim për ditën ndërkombëtare të familjes, të cila është shënuar nga organizata dhe familjet strehuese për fëmijët pa përkujdesje prindërore. Është kërkuar më shumë mbështetje për këta fëmijë dhe për shtimin e familjeve strehuese me theks të veçantë, sidomos në komunat të cilat nuk kanë këso lloj familjesh. Është Remzie Krasniqi nga Shoqatat e Kosovës, të cilat ka theksuar se sfidat me të cilat ballafaqohen si familje strehuese, ka kërkuar nga shteti më shumë angazhim për mbështetje të këtyre fëmijëve, por edhe familjeve të cilat ekzistojnë dhe që një numër i madh i tyre realisht funksionojnë në baza vullnetare. Drejtoresha e organizatës për fëmijët pa kujdes prindëror, Ibadete Krasniqi, përmes fushatës me moton Hape derën çelë zemrën bëu familje strehuese, kërkoi rritje të numrave të familjeve strehuese. Qëllimi i kësaj fushate është që të bëjmë thirrje tek të gjithë qytetarët që t'i hapin dyert zemrat e tyre dhe të mirëpresin fëmijët të cilët janë në nevojë. Fëmijët pa përkujdesje. Dhe kjo është një ndër arsyet që në bashkëpunim me koalicionin organizata për mbrojtjen e fëmijëve dhe sos fshatrat, sot e hapim këtë fushat e cila i dedikohet dhe thot të gjithë qytetarëve dhe të gjithë atyre familjeve që ta mbështesin një ndër format e mbrojtjes së fëmijëve të kujdesit alternativ që është strehimi familjar. Drejtoresha e Koalicionit për mbrojtjen e fëmijëve Donjeta Kelmendi u shpreh se përmes shënimit të kësaj dite bëhet thirrje për paraqitjen e familjeve të reja strehuese, sidomos në ato komuna ku nuk ka të tilla familje. Këtë vit ditën e familjes kemi vendosur që bashkarisht t'ia kushtojmë strehimit familjar familjeve strehuese me qëllim që sensibilizojmë qytetarët sa më shumë për paraqitjen e familjeve të reja. Dhe qëllimi i dytë ka të bëjë me përgjigjen për shërbime sociale dhe familjare, i cili është finalizuar pothuajse komplet dhe kemi marrë zotimin nga Ministria e Drejtësisë që deri në qershor të këtij viti ai si projektisht do të procedohet për miratim në qeveri. Familja strehuese nga Obiliqe, përfaqësuar nga Fatmir Musliu, theksoi se këtë mbrojtje për fëmijët pa përkujdesje e bën në mënyrë vullnetare vetëm që të jetë pranë kësaj kategorie të fëmijëve që ka nevojë për mbrojtje. Na si shoqëni duhet me bëllë shumë më tepër për më fuqizu familjet strehuese, më mbrojt këta fëmijë. Jo vetëm sot që është dita ndërkombëtare e familjes, po gjithherë duhet punohet më tepër për mirëqenjen e këtyre fëmijëve. E kryetaria Komisionit për Shëndetësi Fatmir Kollçaku Mullhaxha u shpreh se për OJQ dhe familjet strehuese duhet të ketë mbështetje reale. Është e qartë që ne si deputet, por kur procedohet një projekt ligj, nëse ata që afektohen nga ai ligj në fund, janë të kënaqur, për neve është shumë më e lehtë që ta procedojmë më shpejt. E keni mirënjohjen e thellë, por kjo nuk mjafton. Ju duhet keni përkrahjen, mbështetjen reale. Asambleja përgjithshme e Kombeve të Bashkuara e ka shpallur 15 majin ditën ndërkombëtare të familjes, në mënyrë që të rrisë ndërgjegjësimin për problemet dhe çështjet e familjes dhe për të ndihmuar që këto çështje të fitojnë rol të rëndësishëm në politikat e shteteve anëtare.